Shiko, unë po them edhe një herë, Sali Berisha dhe Ilir Meta kanë probleme me vetë vetën, kanë probleme me partitë e tyre, kanë probleme, do thotë, Sali Berisha akoma nuk ka kërku falje për gabimet që i ka bërë brenda demokratëve në të kaluarën. Dhe sidomos, brezi i ri, si vjet më duket se mbi 400.000 qytetarë të Shqipërisë votojnë për herë të parë. Kjo është e vërtet, po. Nuk mendojnë vajzat e mia si kur se Milain Zeka. Nuk mendojnë rinia si kur truri i Sali Berishës. Pra, ti nuk mund të vish të flasësh për komunizmin e të tjerë me radhë, por duhet të flasësh për gjëra aktuale që i kanë jetuar. Jam shumë e qartë. E kush të flasë për komunizm, argat më të mëdhajt komunizmit. Argat më të mëdhajt komunizmit kanë qenë Sali Berisha, Ilir Meta, pse jo edhe i madhi Edi Rama. Por që Edi Rama është halashtis me të kaluarën e ti, dhe nuk e fut në retorikën e ti fare komunizmin, sepse po të nxjerrim ne dosjet e komunizmit, do bëhet luftë civile në Shqipëri. Prandaj parlamenti nuk ka vendosur kur për t'i publikuar dosjet. Unë kam folë edhe për dosjen, unë kam marrë nga sigurimi shtetit dosjen time. Dhe kujtja kishte prej mendja që dy kolegë të mi që kemi nejt 24 orë bashkë, më kishin spionu të sigurimi shqiptar 24 orë.